Ministria e Shëndetësisë kërkon që testi i telesimis të bëhet i detyrueshëm për gratë shtatë zëna në mënyrë që të parandalohet kjo sëmundje. Gjatë një seance dëgjimore në Komisionin e Shëndetësisë, përfaqësues të ministrisë kërkuan rritjen e investimeve në sektorin e testimeve të gjakut në mënyrë që të parandalohen dhe sëmundjet e tjera siç janë hepatitet. Për testimin e gratë shtatë zëna në periudhën e parë, në krah të testeve të tjera të detyrueshme të bëhet dhe testi për ngarshmërinë e telesimis. Katodona që janë në shpimin obligator, shpesher njërës të precizojnë në të rështë shirë. Dhe vetë gjarë është atanë, nëse rëngurojnë për të atyre proteste. Duhet jemi dhe të rushë. Duhet të punuar më tepër për të shtuar investimet në drejtim të testimit të gjakut. Sidomos në thellimin e testimit për hepatit B dhe hepatit C. Ish ministri i Shëndetësisë Alin Kosova u shpreh se në sektorin e testimit të gjakut mungon mirë menaxhimi nga ana e strukturave të shëndetësisë. Po të mos i dim disa fakte, ne ndoshta do gëzoheshim shumë nga rezultatet ose do ta ulnim vigjilencën punën tonë të përditshme, e cila akoma lë shumë për të dëshiruar. Si për punën e durimit të gjakut dhe për shumë e shumë probleme tjera edhe në edukatën shëndetësore. Sa më vonë ne ta fillojmë në mosha, sa më të avancuar ta fillojmë punën, aq më pak rezultate do kemi. Specialistët shprehen pozitiv për një rritje të dhurimeve vullnetare të gjakut. Sipas tyre, në vitin 2012 të dhurime janë rritur me 25% më shumë se sa në vitin 2010.